Top Channel dhe Maskon Amosin, bëri pyetje në anonime më të tërpshme nda e oltës. Njërë nga rubrikat më të përmondurat të kësa jave në Big Brother VIP, ishte ajo e pyetjeve anonime brënda shtëpis, se cili banor ka shkruar nga një pyetje anonime për të tjerët. Pyetja absolutisht më befasuese ishte ajo për Kristin, i cili pyetej nëse ka diçka më shumë së shëqëri me oltën. Luizi dhe jo vetëm e theksoj më shumë potenc këtë pyetje të cilën e quajtit më të torpshmen. Të Kamera e Top Channel fokuson të gjatë gjithë kohës Amosin duke të reguar qartë se pas kësaj pyetje fshihe a i. Regjizori Top Channel e të proj madje duke fokusuar planin kërësor vetëm të kaktori. Luiz, Olta është grua e martuar, ka një familje. Pyetja është shumë e ullët, shumë e ullët, po flasë seriosisht, po të drejtojmë ty, a kendo një dyshim për personin që ta ka bërë? Kristi: Nuk kam fare interes. Ka banor të tjerë që kanë komente për këtë? Armaldo, Nuk e kuptoj që pse Luizi po e komenton. Cili është qëllimi? Luiz: Ore, thjesht më bëri shumë përshtypje. Olta: Nuk dua ta di kush e ka bërë. Jam e bindur që do ta gjej vetë. Do ishte më e keqja nëse do të më ishte bërë mua.